kompjuterat Windows. Prandaj, çdo kompani që në këtë rast kemi pasur të bëjmë me aeroporte, me linja aerore, të cilët përdorin kompjutera Windows për të hostuar programet e tyre, kanë hasur vështirësi të mëdha teknike, pasi ky program i sigurisë kibernetike operon në sistemin, pra mund të themi në zemër të sistemit operativ, çfarë ka bërë kolapsin e të gjithë këtyre sistemeve operative. Pra, nuk kemi të bëjmë me një sulm kibernetik, më tepër se sa një gabim nga grupi teknik i kompanisë CrowdStrike. U kthye gjithçka në normalitet, si është situata? Ka pasur kompanitë të cilat janë kthyer në normalitet, sepse nga CrowdStrike ka ardhur edhe zgjidhja e problemit. Mirë, do ketë probleme edhe për pak orë, besoj, sepse zgjidhja e problemit do vi në mënyrë manuale. Çdo të thotë në mënyrë manuale. Udhëzimet e kompanisë CrowdStrike kanë ardhur të tilla që të gjithë kompjuterat ose serverat, të cilët janë jashtë operimit, duhet në mënyrë manuale të fshijmë një file, që do të thotë gjithë, për shembull, linjat ajrore kanë pafund kompjuter ose pafund server, të gjithë duhet të shkojnë, të bëhen restart një nga një dhe në të gjitha kompjutera të fshihet një file. Nuk mund të bëhet rregullimi në mënyrë automatike, pasi kompjuterat janë totalisht jashtë funksionit dhe nuk mund të aksesohen në mënyrë remote. Që do të thotë, zgjidhja ka ardhur, kompanitë të cilat kanë grupe teknike të mëdha kanë pasur mundësi të rikthehen normalitetit, që do të thotë disa linja ajrore janë rikthyer normalitetit, disa aeroporte janë rikthyer normalitetit dhe pastaj gradualisht të gjitha kompanitë e tjera do kthehen në normalitet, mirëpo gjithçka varet nga shpejtësia e grupeve të tyre teknike për rregullimin e kompjuterave dhe serverave. Ndërkohë, impakti më i madh është tek aeroportet apo edhe sistemi bankar. Pra, çfarë u godit më shumë dhe si funksionon në marrëdhënien që ka sidomos kontraktuale kompania Microsoft dhe me gjithë shërbimet që ofron? Bën dëm shpërblim apo jo? Se dëmi ekonomik duhet të jetë i madh, kam përshtypjen. Dëmi ekonomik është pafund i madh, kjo sepse duhet të theksojmë këtu që kompania CrowdStrike është lider në cybersecurity në nivel ndëror. 22% të tregut, që do të thotë një nga 5 kompani të cilat operojnë në sistemet Windows, kanë përdorin këtë program për cybersecurity. Prandaj, efekti ka qenë shumë i madh. Efekti ka qenë një lloj, si te linjat ajrore, si te aeroportet, si te sistemet bankare, pasi të gjithë kanë hasur në të njëjtin problem. Ajo çka u bëre është që dhe çmimi i shares i CrowdStrike, sot psoi një ulje shumë të madhe, pasi ajo çka duhet të theksohet është që është bërë një gabim teknik shumë i rëndë. Në raste të tilla, kur përditësimi i softuerit është kaq i madh, së pari duhet të testohet në mënyrë rajonale, që do të thotë, ne kemi pasur një totë